Beatrix Ramosaj ka publikuar ditën e sotme në profilin e saj në TikTok një video fani ku duket se ka treguar çfarë ka ngrënë ditën e mbrëmshme dhe pa diskutim tregon dhe çfarë është duke hequr ditën e sotme. Për të ditur të videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo ka treguar se ka ngrënë një sasi goxha të madhe picash, pra jo vetëm një në sasi, por 3 ose 4, sepse nepsi saj është goxha i madh këtë periudhë kohore, por gjithashtu ajo ka treguar se përveç kësaj, ajo edhe në mëngjes duhet të ushtrohet në mënyrë që të kthejë trupin e saj sërish në formë. Duket se depresioni që pas ndarjes nga Donaldi e ka bërë Beatrix Ramosaj më të shkujdesur për sa i përket trupit dhe dietës së saj ushqimore.